Kosharja ka zgjedh përfaqësuesin e saj për t'i adresuar të gjitha shqetësimet e problemet e fshatit. Këtë të martë mbajtën zgjedhjet në këtë fshat, ku me 56 vota atë sa ishin të pranishëm, fitoi Bendshëm Sadik Qerimi, ky do t'jetë mandati i tij i dytë si kryetar fshati. Qerimi u zotua se do të punoj në të mirë të komunitetit të fshatit Koshare. Mund t'ju them se tash, është fakt jam i zgjedhur për s'dytë herë, mandatin e dytë 4 vjeçor, kështu që besoj që në të ardhmen do të punoj për një mërësjane sa më të mirë të bashkëfshatarëve tonë. Si ato vitet e më pashme, ku një më mjaft angazhu, dhe besoj se dhe në tarmen pa tjetër me ndimin e tyre, që do të punojmë, dhe më thëmë, për një ambient ose më një më të mirë infrastruktur të fshatit. Kenan Gashi ishte në rolin e komisionerit në këtë proces gjedhor, e ka vlerësuar si proces të regull të e patelashe të përcjellura. Procesi për zgjidhjen e kryetorëve të bashkive lokale si në zona rurale urbane është duke zhvilluar në mënyrë të rregullt, si ky procedurë, proces është në harmoni me udhëzimin e zakonisë rregullore komunale dhe po ashtu jep mundësi të gjithë qytetarët janë barabartë për konkurrim si për kryetor ashtu edhe për këshill. Natyrisht duke parë një rëndësi të veçantë kemi një numër të mjaftueshëm e pjesëmorrës së tyre për të votuar të dy organe shumë të rëndësishme të fshatit apo bashkisë me të cilën ku jetojnë. Ne vlerësojmë lart këtë pjesëmorrje të qytetarëve, sidomos në vlerësimin e tyre drejtpërdrejtë për të zgjedhur pavasusin e bashkisë së tyre. Ngjashëm si në Koshare janë mbajtur zgjedhjet edhe në shumicën e fshatrave të qytetit. Drejtoria e administratës e cilson si proces të qetë e të realizuar suksesshëm, teksa tregon se nga kjo përzgjedhje presin bashkëpunim të ngushtë me komunën. Faktikisht kemi filluar që një kohë me procese zgjedhore në për fshatra. Faktikisht deri më sot kam përfunduar disa prej fshatrave, janë zgjedhur dhe kryetarët të tanishëm. Procesi ka shku në regull, normalisht i kemi pas disa ndryshime në udhëzimet administrative të cilat ndoshta na kanë me thënë drejtë na kanë pengu pak sa, si për shembull ka qenë ajo pjesa ku na është obligu me që vetëm 14 zona të pas parasysh se komuna ndë mbi 100.000 banor, do me thënë kanë të përcaktuar të kenë 4 do me thënë 40 këshilla. Dhe pak sa na ka penalizu në këtë aspekt të pas parasysh se ma herët ka qenë numri më i madh, po përgjithsi kemi arrit do me thonë me i kombinu disa fshatrat të cilat kemi mëndu se mojnë me pas një bashkëpunim të mirë ndër me dveti, edhe ne si komun do me thonë i kemi pa të arsyshme që ato fshatra me i bo bashkët dhe me qenë një kryetari për bashkët, po këshili normalisht ka qenë një të dy fshatrave ose sa do fshatra që kanë qenë me një proces zgjedhor. Ka qenë një ndër proceset më të qeta zgjedhore do me thonë, ka marë pjesë do me thonë, i kam vëzhgu shumicën e proceseve zgjedhore, komisione ka bo një pun të mrekullueshme, po një kësisht edhe qytetarët kanë qenë shumë të gatshëm me, faktikisht me ndimu edhe në procese zgjedhore, qëtësia nuk ka mungu fatmirësisht. Bashkëpunimi mes komunës edhe këshillit pashtu dhe kryetarit të fshatit, faktikisht normalisht se do tjetë më i madhë, do munduemi që se cilja kërkese e fshatarve ose e kryetarit faktikisht të fshatit për katës, të mirët për bazë dhe pashtu munduemi të gjeni zgjidhje sa më të shpejtë. Zgjedhjet për kryetar të fshatrave nisën më 1 vjetor, ndërka që tashmë procesi është në përfundim e sipër.